Rrugët e Teheranit duket sikur zorse kanë më shumë vend për njerëz të tjerë. Ato janë përplot me vajtues shehet të cilët të dielën dolën të shënojnë ditën e Arbainit, që këta e shohin si fundin e një periudhe zije të tyre. Ata kanë ardhur nga gjithë bota për të shënuar Arbainin arabisht për numrin 40, në ditën e 20 të Seferit, muaj i dytë i kalendarit hënor islamik. Në këtë mbledhi u kujtua edhe populli musliman në Palestinë, vrasjat e cilëve këta kërkuan të ndalet. Ne jemi këtu për të mbështetur palestinezët të shtypur në Gaza, të cilët po trajtohen padrejtisht në këtë botë rrëmujshme. Askush nuk i mbron, dhar zote ata do të marrin mbështetjet e plot nga turmat të mëdha në Qerbela dhe në mbar Iranin, dhe Izraeli merr një goditje të fuqishme në gojë. Ata duhet të shohin se palestinezët nuk janë vetëm dhe njerëzit në Iran dhe në mbar botën muslimane do t'i ndihmojnë ata. Shumë prej tyre thanë se shqetësohen se lufta mund të zgjerohet në një konflikt rajonal me tensione në rritje midis Izraelit dhe Iranit. Pas shpërthimit që vrau kreu në grupit militant palestinez, Ismail Haniyeh në Teheran muajin e kaluar.